Të gjitha ata të cilët përhapin lajme të rreme në internet, duhet të jenë përgjegjës për atë çka thonë dhe duhet të dalin para drejtësisë. Është kjo thirrja presidentit francez Emmanuel Macron, i cili përgatitet për zgjedhjet presidenciale të prillit. Gjatë një fjalimi të mbajtur në Paris, shefi Elizes paralajmëroi se demokracia kërcënohet nga dezinformatat e përhapura në internet dhe lajmet e rreme. Qeveria franceze vitin e kaluar krijoi një agjenci për të luftuar dezinformimin e huaj dhe lajmet e rreme. Macron paralajmëroi se demokracitë perëndimore nuk janë aktualisht mjaft të forta për të përballur me aktorët e propagandës të financuar nga regjime të huaja autoritare, të cilat nuk përputhen me procedurat të llogaridhënies etikën gazetareske. Fjalimi i Macron vjen vetëm pa kohë pasi ai mori një raport mbi pasojat e mundshme të lajmeve të rreme, duke përfshirë trazirat e 6 janarit të vitit të kaluar në Capitol Hill në SBA.